Nuk do të ketë takim të ri liderësh, derisa nuk ka prafrim të qëndrimeve mbi datën e zjedheve. Ky qëndrimi kabinetit të presidentit Stevo Pendarovski vjen pak dit pas takimit të liderëve, nga i cili nuk do li datë për zjedhje. Kabinetit Pendarovskit nuk komenton parelemrimet e lesë dëmës për zjedhje pa opozitën presidenti është i gatshëm të thëras takim të, të rinë në momentin që vlerësot se ka parafrim të qëndrimeve. Qëndrimi i të gjithë partive politike është se data e zjedhjeve duhet caktuar me konsensus dhe duhet pasur proces gjithë përfshirës. Takim të, të ri pas parafrimit të qëndrimeve, datë me konsensus, proces inkluziv. Por dy partit e blokut politik ma i pranojnë se nuk po punohet të mbi parafrimin e qëndrimeve. Vëmërodë për mëneja kërkojnë që negociatat tia njës lësë dhe maja për momentin nuk ka për afrim të qëndrimëve, por të risa ka ndonjë njësë nga në qeter do të ishte mundur. Në rend të parë kemi shëndetin e qytetarve, pas e zgjedhje deklaroj dim që Arsovski zë dhënë si vëmërod dë pëmënejës. Lidhja Social-Demokrate e Majqidonis jep ultimatum opozitës për marveshje mbi datën e zgjedhjeve. Marveshja për datë të zgjedhjeve të parakoshme parlamentarë është mundur dhe risa zjat gjendje i zakonshme, pasaj në fuqi hyn ligji i cili zgjedhjet i parashikon më 21 qërëshor, pohoj Bogdan Kakuzevska zëdhen e lidhje social-demokratet të Macedonis. Lidhja social-demokratet e Macedonis kërkon zgjedhje më 21 qërëshor, ndërsa vëmërodë përmëneja propozon fundin e gushtit, fillimin e shtatorit.